Pronto, një pjesë e mirë e prindërve të cilët nuk e marrin analizë problemin janë në dakordësi për një vendim të tillë, dhe në përgjithësi shumica e shoqërisë janë të shqetësuar dhe drengosur nga fakti që me mjetet teknologjike në duart e fëmijëve, kryesisht të minorenve, shkaktojnë problematika të mëdha. Tregusit shëndetësor në Shqipëri për moshat e vogla janë alarmantis në disa aspekte. Përdorimi të tepruar i telefonit dhe i mjeteve të tjera të komunikimit, kryesisht që përdorin internetin, ka shkaktuar trauma në shumicën e rasteve dhe kryesisht në kategoritë veçanta të fëmijëve. Ky është një shqetësim që vjen nga dy kategori profesionistë, nga psikologë, kryesisht psikologë që ndjekin psikologjinë moshore të fëmijëve dhe mësimdhënës të cilët ndajnë përvoja të gjata relativisht në kohë. Sikundër edhe nga prindër, kryesisht prindër të cilët ushtrojnë një kontrol dhe një kujdes konsistent ndaj fëmijëve të tyre. Në mjediset shkollore të Shqipërisë, temat të tillë janë bërë prej kohësh shqetësim dhe një problem i diskutimit të hapur profesional. Dhe kjo ka bërë të mundur që shpesh qasja që ofrohet nga të ashtuquetur prindër tolerant ose liberal në raportin e marrëdhënies midis fëmijëve dhe mjeteve të komunikimit, krijohet një pakujdesi. Dhe kjo pakujdesi pastaj sjell pasoja të tjera. Ndërsa ka një diskutim tjetër që vjen edhe nga mjedisi i gazetarisë dhe i opinionbërjes publike, që nismën në kryeministrit Rama e shikon me një lloj skepticizmi. Në qoftë se mendohet se dy prej rrjeteve sociale për të cilat është deklaruar sot kryeministri Rama janë mjaftueshmërisht penguese për ripërsëritjen e dramave dhe tragjedive në mjediset shkollore apo qoftë edhe në kategoritë e fëmijëve, kjo mendoj që nuk është e mjaftueshme. Por nëse pas kësaj nisme mund kemi edhe tendenca të tjera për të reduktuar rrjetet sociale, kjo pasaj sjell një pasojë politike dhe pse jo mund ta mbart edhe një kontekst elektoral në cilin ndodhet aktualisht Shqipëria. Si pa përmendi hulumtime që tha se janë bërë, të cilat si pas ti kanë konkludu se këto dy rrjetet sociale janë prodhuese ndoshta e dhunës në shoqëri. Çfarë hulumtime janë bërë? Çfarë ka bërë Shqipëria që ka konkludu se nga Snapchat dhe nga TikTok rrjedh gjithë dhuna që të rrjedh?